Do të shohim pak tani motin në rajon Sicilie, zonja dhe zotërim. Presim që të ketë atje përmirësim të kushteve klimatike edhe ngrojet motit sikundër edhe në vendin tonë. Në fakt është mjaft ngrohtë. Çfarë na ke thënë edhe dieta? Mjaft ngrohtë, shumë ngrohtë për Ballkanin, për Malin e Zi, Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut këtë mëngjes ku termometri vetëm në zonat e thella të Malit të Zi qëndron në 0 gradë, ndërsa 3 gradë shënon termometri minimal për Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut, 3 gradë i Kosovës shënohet në veri dhe verilindje të Kosovës, ndërsa pjesa tjetër e Kosovës gjatë mëngjesit shënon vlera nga 3 deri në 6 gradë Celsius. E njëjta situatë termike në mëngjesin e sotëm për Maqedoninë e Veriut, ku minimumi shënon rreth 3 gradë, kjo në zonën e Tetovës, ndërsa pjesa tjetër e Maqedonisë së Veriut shënon termometri shënon nga 3 deri në 8 apo 9 gradë Celsius. Orët e parë të ditës në Maqedoninë e Veriut. Kthjellimin e brendësira kalimtare do të ketë Kosova, brendësira më të dukshme do të ketë Mali i Zi gjatë gjithë ditës së sotme ku ekziston mundësia për ndonjë rreshtje të izoluar për Malin e Zi sot në pjesën e dytë të ditës, ndërsa Maqedonia dhe Kosova mbeten me brendësira të shpeshta për parrëshje. Termometri maksimal me gjithë prezencën e brendësirave të dukshme në të tre këto vende dhe mundësinë për rreshtje të izoluara në Malin e Zi, termometri maksimal shënon sërish rritje. Maksimumet për ditën e sotme priten rreth 17 gradë Celsius për Kosovën, bëhet fjalë për Gjakovën, Prizrenin dhe një pjesë të mirë të Perëndimit të Kosovës, ndërsa Maqedonia e Veriut do të shënojë rreth 18 gradë Celsius në shumicën e qyteteve të Maqedonisë dhe një maksimum prej 19 apo 20 gradësh pritet sot për vijën bregdetare malazeze dhe pjesa tjetër e Malit të Zi, temperatura mjaft të larta edhe në zonat malore, zonat e thella malore, pikërisht aty ku termometri mëngjesit shënon rreth 0 grad, maksimumi do të ngjitet të paktën në 12 grad Celsius. Mjaft i ngrohtë rajoni sot, mjaft lagështirë dhe vrenësira, intervale të shkurtra me kthjellime, por mundësia për rreshtje, sikundër e tham, është shumë e ulët në Malin e Zi për ndonjë zonë të izoluar. Ky është informacioni për rajonin për ditën e sotme, një mot i pa precedent, ndërkohë ne lëmë vranësirat motin pak të turbuluar, do thosha, në rajon dhe në Shqipëri, dhe i qëndrojmë sërisht... I qëndrojmë sërisht... Në Waka Waka. I qëndrojmë sërisht Afrikës së Jugut. Do mbetimi në Johannesburg. Ka përshtypjen shqiptarët i njohin prej botërorit 2010 të gjithë këto vendet se ishin zonat ku luheshin edhe ndeshjet. Ishin zona famshme, nuk kam qen, por edhe unë vuvuzelat e famshme ndjes i kujtonim në 2010-ën ato që bënin zhurmë në stadion. Unë kam qen, por edhe unë e kam shënuar në listën e 2025-s me patjetër. Johannesburg apo qytetet e tjera të Afrikës së Jugut. Në fakt, në këto momente që ne flasim, në Johannesburg ka rrebeshjeva të shkurtra të cilat nga ora 10 dhe në vijim do të ketë përmirësim të situatës, kryesisht diell, termometri shënon 12 gradë Celsius në zonat. Në Johannesburg në orët e para të ditës 12 gradë Celsius, maksimumi jo më shumë se 26, fantastike me temperaturat. Vranësirat janë prezente, pak para dite, por vetëm në mëngjesherët ka rreshtje shiu, ndërkohë pjesa më e madhe e ditës auroran do të jetë me diell, kështu që ja vlen një vend fantastik. Po lexoja në fakt që sugjerohet për të vajtur pikërisht në Johannesburg gjatë periudhës së janarit dhe të shkurtit, sepse me sa duket është periudha më e thatë. Është periudha është vera, është periudha e verës dhe Po shihja renditjen e qyteteve, një ndër qytetet më të bukura thoshte të kontinentit afrikan, por edhe të Afrikës së Jugut, por ishte i dyti më i shtrenjtë. Më i shtrenjtë ishte ai i djeshmi ku ne ishim, Cape Town. Johannesburgu është vendi lindjes e Elon Musk, Aulona. Ai që çon raketat nëpër Mars. Shikon një detaj interesant. Ka Johannesburgun, po ka shumë gjëra të bukura atje. Në fakt është gjithashtu edhe një nga vendet, një nga zonat më të pasura arkeologjike të gjithë planetit, rreth 40% të fosileve umane thuhet që janë atje në Johannesburg. Edhe një fakt shumë interesant është që ka spitalin më të madh në botë. Po më të madhin, që mund të shërbejë deri në 3.5 milion njerëz. 3.5 milion njerëz mund të marrin shërbim në Johannesburg në spital. Nëse nuk kemi interesuar për spitalet, jo, është shumë herë. Jo, e ke rritur spekën shumë sot me Johannesburg, kështu që jam sy e vesh për ta parë se si është atje nga brenda. Nisemi për Johannesburg.